pamit fjallën institucionin listë batuse dhe mund të shqinë edhe 10 bindën dhe ministrat e kurtit kanë qitë në korruptuar dhe jenë enda dhe nuk mund të qeverisin me një politikë të tyre siç i manipulojnë popullatën në Kosovë. Një tjetër çështje për të cilën ka folur ndoshta për herë të parë dhe zoti Kurti ka qenë ajo e marrëdhënieve me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Ai tha se mes dy qeverive kanë marrëdhënie shumë të mira, përmendi marrëveshje, e vetmja gjë që i kanë ndarë tha është Ballkani i hapur, por në fakt edhe kur ishte Ballkani i hapur para se ai të shpërbëhej, ka pasur kontakte me zotit Kurti dhe zotit Rama, kontakte të cilat u ndërpren pas anullimit të mbledhjes së dy qeverive nga zoti Rama, për të cilën zoti Kurti nuk tha asnjë fjalë. Po, ashtu siç e thonë në zonën Esmeralda, unë po shpërndoj që më në fund edhe këto parhatërmbetjet apo ato idhnimet si të thojnë siç kanë qenë në opinion të menjanon dhe ishte një opinion i zonjës Gërvalla, ministre jashtë, që e thumboj zotin Edi Rama, kryeministri i Republikës, dhe isha një interes me televizion e juaj antena dhe unë e kritikova edhe ministrën e Kosovës, po edhe çdo një opinion i qoftë nga Shqipëria që nga Kosova nuk mund të merën si kur të mira dhe jo se këtë i takon vetëm të kaluar dhe jo të armëze. Një ministrë e tillë nuk e meriton me qenë asë në resorët e tjera se le mos si ministrë. Unë përshpesoj se këto atë mbetje duhet të kaluar sa ma shpet dhe të ketë një takim të përbashkët me Salmi Kurti dhe Edi Rama si vlezër dhe jo të ketë inate politike apo të ketë ofendime, dhe këto marrëveshje si që ishinin në siglën e ju duhet të realizuar dhe mos silojnë në letër sa për fotografi dhe për opinion për media. Edhe në përshpresoj më në fund duhet të thirë mendjes edhe Edi Rama edhe Albin Kurti që pres një takim të tyre sa ma shpejt dhe të përçafon dhe të filloje një realizim i të gjithë ati në marrëveshje dhe mos të ketë më ofendime mes njëri tjetër se na jemi vëllezër dhe nuk mund të zhvojnë asë një pamar parasysh politikanët, jënë figura shohë, shkojnë e vinë, Shqipëria dhe Kosova jënë të njëta, jënë vëllezër dhe nuk mund të kund ato mirëqenje dhe ato të mira si që nga kalonë Shqipëria në kohën e luftës të ishën Kosovë, nuk du të jarojnë dhe anaseltas edhe Kosova eshe Shqipërinë si adhetë të tyre dhe nuk mund të kur kush t'i lëkund ato të mira dhe ato që jënë konë ka moshme dhe mund të jenë derin në fund sa të ketë jetë edhe në Kosova dhe Shqipëri. Falenderoj shumë, jeton ditë të mbarë. Falenderoj si juve.